Gjykata e Tiranës dënoi me nga 3 vjet e 6 muaj burg 3 persona të akuzuar për dëmtim me dashje të materialeve zgjedhore. Altin Picari dhe yllja Leonard Hajdari, përkatësisht 38, 29 e 24 vjeç, u fajsuan për tentativën e djegjes së një dhome të fshehtë votimi në një kozaz zonë Vor, pak ditë para zgjedhjeve të 30 qershorit 2019. Sipas vendimit, ngjarja ka ndodhur para ditën e 19 qershorit të kaluar, kur para kozazës që ndodhej në shkollën 9 vjeçare të Marqinetit, po zhvillohej një tubim nga subjektet politike PD e LSI dhe punonjës të bashkisë Vor. Pas disa përplasjeve të turmës me policinë, tre të pandehurit kanë kaluar gardje në anën e pasme të godinës ku ndodheshin materiale zgjedhore dhe janë futur brenda saj duke thyer dyert. Ata janë arrestuar në flagrancë, teksa po i vinin flakën kutisë së një dhome të fshehtë votimi, zjarr që është fikur nga punonjësit e policisë. Ndonse u dënuan me burg, tre të pandehurit nuk do të shkojnë në qeli, pasi gjykata vendosi t'i lërë në shërbim prove për një periudhë 3 vjeçare. Përgjatë 3 viteve të fundit, Kodi Penal ka pësuar ndryshime duke ashpërsuar masat e dënimeve për krimet zgjedhore, por kur pritshmëria e publikut është tek dalja para drejtësisë e shitblerësve të votës, deri më tani, prokuroria ka shkuar deri tek ata që kanë ngrisur flet votimi apo djegur materiale zgjedhore.